Sot është takimi jonë I parë dhe transmetimi jonë I parë në këtë kanalin Pro Albe NGO, e cila është një organizim ose pjesë e strukturës profesionistëve të lirë për Shqipërinë. Kjo është ora sociale që ne organizojmë dhe në këtë orë televizive, sociale, ne do të kemi mundësi që të prezantojmë projektet, programet, intervistat ndryshme me profesionistë të fushave ndryshme. Sot ne jemi dy profesionistë, unë Fation Softa, ish oficer policie, dhe Albani, avokat I njohur I ligjeve dhe I legjislacionit shqiptar. Përshëndetje Albani. Faleminderit ju për të nisëm shumë të rëndësishme për profesionistët e lirë, të cilët për një kohë të paktën për 12 vite që ushtroj unë profesionin e juristit dhe të avokatit, dhe kemi patur të domosdoshëm që të kemi një grupim për mbrojtjen e interesave tona përballë shtetit apo edhe përballë gjithë aktorëve të cilët mund të bëhen pengesë për profesionet e lira, të cilët janë një nga kontributorët më të rëndësishëm lidhur me pagimin e detyrimeve tatimore, të taksave, po edhe të krijimit të vendeve punës. Pra ne jemi vetë të vetëpunësuar, krijojmë vende pune për të tjerë, pra kemi qenë të papërfaqësuar, por nga ana tjetër edhe për problematikat që ne kemi çdo ditë. Besoj që ne këtu do gjejmë një hapësirë lidhur me këto problematika. Kështu që ju falenderoj shumë për të nisur shumë të rëndësishme që keni të marrë. Profesionet tona janë të lidhura bashkë. Nëse të flasim për krimin dhe kriminalitetin, për dhunën ndaj grave, ndaj minorenve, nëse të flasim për sigurinë në shkollë, nëse të flasim për problemet e qytetit dhe menaxhimin e këtij qyteti, të gjitha profesionet duhet të lidhen dhe lidhen. Për shembull, flasim për krimin dhe kriminalitetin, sigurisht avokati ka rolin e tij. Nëse flasim për problemet shëndetësore, do të flasë një mjek lidhur me ambulancat, me shërbimin ambulator, do të flasë një sociolog për problemet dhe një psikolog lidhur me problemet që ka shkolla dhe siguria në shkollë. Siguria në shkollë jo vetëm nga ana fizike, por lidhur edhe me trajtimin sociolog apo psikolog ndaj fëmijëve për problemet që ato kanë. Prandaj ne jemi përbashkë, prandaj ne kemi krijuar departamente, të cilët është departamenti I ligjeve, I përbërë nga jurist, departamenti I sigurisë, që ka të bëjë me ish oficerë policie, punojës policie, të cilët janë edhe pjesë e strukturave të tyre. Nëse do flasim për probleme sociale, këtu kemi sociologët, kemi psikologët. Nëse do flasim për infrastrukturën dhe urbanistikën, sigurisht kemi inxhinierët dhe urbanistët. Nëse do flasim për ambientin, nëse do flasim për klimën, sigurisht kemi njerëz të cilët merren të fushave apo për bujqësinë, probleme për bujqësinë edhe. Por sot ne po trajtojmë një problem pak a shumë ai që shqetësoi komunitetin dhe në përgjithësi opinionin publik, që ka qenë krimi dhe kriminaliteti, I cili ishte edhe pjesë e një konferencë që ne së bashku organizuam me 27 dhjetor në Hotel Plaza. Kjo temë ka qenë temë e cila patjetër edhe në media të tjera, edhe në ambientin që na thonë, por flasim për arsye organike, pjesë e cilës ishte delegacionet nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizia dhe nga Serbia. Avokat ju keni edhe një rol shumë të rëndësishëm në shkollë, në universitet, aty ku janë studentët brezat e ligje po përgatiten. Çfarë është ky organizim që ju keni dhe si mendoni ju lidhur dhe me këtë brez të avokatëve të rinj apo të gjyqtarëve të rinj që do jenë nesër në këto strukturë? Ne jemi në një vit mbyllëm një vit shumë të vështirë për sistemin gjyqësor dhe më vjen mirë që gjej një ambient shumë të mirë pra lidhur me këtë diskutim që po bëjmë këtu, sepse kemi një problem që na shqetëson gjithëve. Kur them na shqetëson gjithëve, nuk e kam fjalën vetëm për juristët, për avokatët, për gjyqtarët apo prokurorët, po për mbar shoqërinë. Pra ne nuk kemi një sistem gjyqësor funksional, I cili bie ndesh me konventat që ne kemi ratifikuar dhe jemi pjesë, po së pari bie ndesh edhe me Konventën Evropiane të Drejtat e Njeriut, I cili I garanton qytetarëve një gjykim të shpejtë, pra efektiv. E në këtë kontekst, do të them që ne për momentin gjendemi me të paktën me gjysmën e kapacitetit të gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët duhet të kishim në një kohë të zakonshme.
Dhe kjo është një kosto shumë e madhe për biznesin, për ata të cilët kanë konflikte tregtare, pra kemi investitorë të huaj të cilët po largohen nga Shqipëria për shkak të mungesës së sigurisë juridike. Kemi qytetarë apo individë të ndryshëm të cilët mund të kenë probleme me prona, probleme me administratën, probleme me kontratën, probleme të natyrave nga më të ndryshme, duke filluar edhe nga problemet të cilat në pamje të parë mund të jenë si të vogla apo të parëndësishme, siç mund të jetë zgjidhja e martese, siç mund të jetë konflikte të vogla të cilat mund të kenë pasoja për momentin të vogla, pra mund të kemi një raje të lehtë, por që këto problematika nuk marrin zgjidhje në gjykatë. E ku nuk marrin zgjidhje në gjykatë, atëherë do kemi konflikte të mëdha të cilat mund të shkojnë edhe deri në marrjen e jetës për të zgjidhur këto konflikte. Prandaj gjerasin dhe meqense më jepet mundësia në këtë ambient shumë të lirshëm për ne profesionistët që ta ngrim zërin, edhe ju si OJF, e cila merret me mbrojtjen e interesave të profesionistëve të lirë.